Kryetaria Rajonale Ujësjellës Kanalizime është angazhuar për riparimin e gjanjes të pompës, e cila ka rreth 3 ditë që kjo zonë tu, pra Bushat Nishi, nuk ka pas ujë. Është një zonë e cila ka rreth 200 kontrata, kena rreth 6 orë që punojmë për këtë punë, dhe nësajt një makinerie që kena afruar, një kompresorit, kena bëhet mujtën riparimin e pusit dhe kena siguru prurit e pusit si në gjendën e më pashmë kërë kanë i pashmë blokumë. Me këtë rast duhet falenderojt gjithë që kanë punu sonda e kanë marrë pjesë në këtë aksion, e kanë se temperatura është shumë e madhe, për kanë se jene në stinën e matë zetë vitit dhe me kanë se po paralejmërojt prapë dhe një temperaturë ma madhe, do t'i lutësh e gjithë banorët cilit mos të abuzojnë me ujnë e pijshëm, ashtu ujnë e pijshëm dhe ja kena për detyrë gjdo qytetarit, gjdo zona, ku do që qoftë, gjdo të sepë Shqipërisë të qojmë ujnë e pijshëm, dhe mos të përdorin ujnë e pijshëm për lagje, pa nevoj, për bache, për pun tjera, për vetë se me pi ujnë, dhe të asigurojmë këtë ujnë edhe ati që është në distancat më të larta. Nuk me të gjatë edhe me thanë, për vetë se i lumë shinkratë dhe detyra rajonale ka dhe planet tjera, për këtë punë që duhet angazhohet, po thuj se në gjithë vendet ku kena probleme me ujin dhe është në dispozicion kësaj punet.